Sulmi dhe vrasës në aeroportin Ataturk të Stambolit mba mvullën e grupit militant të shtetit islamik, ka thonë drejtorit si asë John Brennan. Asë grup nuk e ka marrë ndepë për gjejsin për sulmin që vrau 22 vetë dhe plagosit 239 të tjerë, por shpërthimet e në në aeroportin ndërkomtar të Stambolit që kanë vrarë djetra njerës dhe plagosin shumë të tjerë mbajnë sigurisht vullën e degenerimit të shtetit islamik, ka thënë Brennan. Tre sulmuesit vetë vrasës hodhën vetën në aeroportin Ataturk të martën brëma, edhe autoritetet turke kanë fajsuar militantët e shtetit islamik.